podcast u mundësua nga Trimet, lider në industrinë farmaceutike. Atëre përshëndetje, kam nderin dhe kënaqësinë të kem një nga mjeket më të mira, mund të themi, të Shqipërisë për sa i përket dhe specializimit të veçantë dhe aq të bukur që është okulistika. Doktoresh Stella Ceca, e cila është një mikesha ime prej vitesh, sigurisht dhe mjekja ime personale për sa i përket syt, po jo dhe vetëm mjekja ime, po dhe shumë pacient. Dhe një nga mjeket e para që ka mbaruar në një nga universitetet më prestigjioze në botë, që është Universiteti i Padovës, ku mund të konsiderohet nga universitetet më të mira në botë dhe sigurisht në ato universitete që ka diplomuar, mund të themi, dhe një gjë të veçantë, ka diplomuar gruan e parë e cila në botë ka mbaruar universitetin. Pra është jo vetëm një universiteti dhe fakulteti më i vjetër dhe me emër, themi, në botë. Faleminderit doktoresh për ardhjen tuaj këtu dhe faktin që po na do ndajmë së bashku informacione të cilat mund të jetë dobishme për pacientët tanë shqiptar. Faleminderit ty për ftesën dhe është dhe për mua një kënaqësi të jemi këtu të dy së bashku, si miq dhe si koleg për të diskutuar tema që besoj do të janë shumë interes për audiencën. Doktoresh, shëndeti syve në jetën e përditshme, një nga temat më të rëndësishme dhe më të veçantë. Gjë e parë sigurisht që neve duhet të themi dhe duhet kemi informacion është fëmijët. Fëmijët besoj se është një nga tematikat e para, sepse fëmijët në botën e sotshme janë ata të cilët shpeshherë prindrit i japin ata iPadin apo ata të telefoni, mund të themi, dhe kjo gjë në një farë mënyrë duke menduar prindi që po e ndihmon fëmijën. Mund të kenë ndikim kjo gjë te fëmia për sa i përket problematikave të syrit? Patjetër që po. Për fat të keq, ajo që më ka bërë përshtypje që kur jam kthyer nga Italia është që ne fëmijët shqiptarë kanë qasjen me këto pajisjet elektronike në një moshë shumë më të errët se sa fëmijët në Europë dhe në botë. Dhe normalisht i shikon aty tek lokali, prindi duke pirë kafe dhe fëmia duke ndanjur në telefon, ose dhe shëtitje kur dalin me karrocë, fëmia ka telefonin përpara. Nuk është që ai telefon i jep problemet që në fillim. Se shumë prindër kur sillin fëmijën në kontroll 2 apo 3 vjeç mendojnë që problemi është shkaktuar nga telefoni. Në fakt i jep në një kohë më të vonshme dhe në atë moshë të hershme njerë nuk duhet kurse si fëmia të ketë qasje, të ketë kontakt me telefonin apo me iPadin. Por nga njëra anë aty kupton këto pajisje mund të nxjerrin në pa edhe ca problematika të fëmijëve, që do të thotë. Fëmia që fillon i fërkon syt kur është duke mbajtur telefonin, ose afron telefonin shumë afër, ose ka një devijim të syrit, do të thotë që është një fëmijë që ka defekte të refraksionit, i quajmë ne. Pra ka problematika syri dhe në këtë moment prindi shkon. Duhet alarmoj dhe duhet ketë parasysh këto 3 detaj sa po them shumë të rëndësishme. Po, patjetër duhet të bëj një kontroll të fëmijës menjëherë. Shumë mirë. Dhe aty mund të jetë nevojshme, domethënë që fëmia për shembull të vendosë syzet për herë të para, apo sigurisht ka karakteristika të tjera të cilat mund të ta ndihmojnë prindin të kuptojë që duhet bëj vizitën, pastaj informacion që do të marrë sigurisht nga mjeku. Dhe jo vetëm informacioni, po dhe një gjë tjetër që kemi shumë ambiente të cilat bëjnë vizita mjekësore, të themi, për fëmijët apo dhe për të mëdhenj. Besoj se ka vizita më të thjeshta për sa i përket problematikave që mund të marrim ato syzet dhe këto mund bëjmë, besoj, në ambiente më të thjeshta. Pastaj kam idenë që ka dhe ekzaminim më specifike, qoftë për fëmijë, qoftë për mëdhenj, që duhet bëhen në ambient spitalore, besoj. Patjetër. Një nismë e mirë që është marrë kohët e fundit është ajo që fëmijët para se të regjistrohen në klasë të parë të gjithë duhet të kenë certifikatën e vizitës nga okulisti, dhe kjo, me thënë drejtën, është një nisëm për tu përshëndetur dhe për tu vlerësuar, sepse aty prindit janë të detyruar ta bëjnë atë vizitën, edhe pse shpeshherë më ka ndodhur që më kanë kërkuar një certifikat për fëmijën, doktoresha, a ma lëshoni se nuk ka probleme kjo, unë e shoh, shikon mirë. Dhe gjëja që kam refuzuar të bëj është, i kam thënë, më mirë po e paguaj unë ato vizitën, nëse s'ke mundësi,
por një certifikat unë nuk ta lëshoj pa e ekzaminuar fëmijën, sepse jam duke i bërë një dëm atij fëmije. Dhe jo vetëm që patjetër duhet fëmia të ekzaminohet mirë, sepse shumë herë bëhet një vizitë e shpejtë me të dy syt hapur. Fëmia shikon në tabelë, i shikon shumë mirë, në rregull. Në fakt vizita e duhur duhet bërë që një herë bllokohet njëri sy, një sy tjetër, pra duhet kemi kujdes të kontrollohet se cili sy më vete, sepse shumë herë shpëtojnë ambliopi ose syri dembel që quhet, sepse fëmia shikon me njërin sy shumë mirë, po syrin tjetër e ka dembel. Dhe në një vizitë të bërë shpejt, ajo nuk kapet. Dhe mund të kapet pastaj kur është shumë vonë. Pra, vizita gjithsesi do kohën e duhur, duhet parë drejtimi i syve të fëmijëve, si i koordinon syt, pra jo thjesht shikon apo nuk shikon, dhe pastaj në bazë të problematikës ka zgjidhjet e duhura me syze apo ato terapit nëse syri është dembel që duhet ndjekur, dhe sa më shpejt bëhet vizita, aq më shpejt kapen problemet, aq më shumë kemi mundësi për t'i trajtuar problematikat. Për mos folur pastaj për ekzaminimin e plot, matjen parjen e fundusit të syrit dhe të gjitha, domethënë matjen e vlerave reale, ne i quajmë në cikloplegji, pra kur hidhen ato pikat e famshme që prindërit e kanë me probleme, fëmijët qajnë se ju djegin, po për ne është shumë e rëndësishme që të kuptojmë, që të arrijmë të kuptojmë deri në fund ato problematika që mund të ketë ky fëmijë. Pra është shumë e rëndësishme që një vizitë të kryhet plotësisht dhe ka mjekët okulist. Duke u kthyer te pyetja që më erët me thënë, shumë e rëndësishme fakti që nuk duhet të japim ose po të shikojmë vende në botë kanë limituar ose eliminuar totalisht dhënien e një telefoni ose një iPadi te fëmijët nën moshën 15 vjeçare. Dhe një element tjetër që ta lidh me temën sa po folët është fakti që krijojmë problematika bulizmit e fëmijëve që vendosin syze në moshë relativisht të hershëm. Keni vënë një gjë të tillë, pra mundet prindit të sensibilizohen mbi këtë gjë apo e kemi kaluar këtë problematikë dhe normalisht Patjetër që është përmirësuar situata, megjithatë ka shumë raste kur i thua prindërve që fëmia duhet të mbajë syze, ai që trishtohet më shumë është prindi dhe jo fëmia. Fëmia nuk e di, ka parë plot shoqe që mbajnë syze. Dhe gjëja e parë është nëna që i mbushen syt me lot, që fillon edhe tensionohet e gjitha, edhe patjetër që duhet qetësuar, që kjo është një gjë shumë e rëndësishme për mirëqenien e fëmijës. Pyetja e parë që bëjnë kur do t'i heqi syzet ky fëmijë, domethënë fëmia pa i vënë syzet akoma kërkojnë të dinë kur do i heqi. Dhe shpeshherë kur vinë për vizita thonë po i mban ky syze doktoresha, po pse nuk po i heq, pse numri vazhdon të rritet, a thua se në fakt syzja do vendoset për t'u hequr shumë shpejt. Rrallë herë ndodh që fëmijët e vendosin për një periudhë të caktuar në fakt, sidomos në miopin, siç përmende, që fillon edhe shfaqet tani me këtë. Sidomos në miopin duhet ta theksoj këtë gjë që në momentin që fillon miopia nuk ka kthim mbrapsht aty. Këtu do të them që ka besoj se në mënyrë më bazike për dhënë informacion të gjithë personat që na shikojnë dhe na dëgjojnë është fakti që miopia besoj se shfaqet në moshë të hershme, kurse problematika të tjera, sepse njerëzit thonë nuk shikojnë nga larg ose nuk shikojnë nga afër. Kjo është pjesa më e thjeshtë që neve duhet të japim informacion dhe që këtu pasaj nga larg i bie që neve diskutojmë për atë që quhet miopi. Nga afër është problematikë që është tjetër që neve normalisht nuk arrim të lexojmë, po mund të shfaqet edhe në moshë besoj më madhore. Apo mund të ketë mënyra presbiopie në fëmijë të vegjël. Atëherë, presbiopia fillon mbi moshën 40-45 vjeç dhe faktikisht ajo quhet hipermetropi. Hipermetropi. Të gjithë fëmijët, të gjithë ne lindin hiperop, quhet hipermetrop, pra syri rritet. Pra, të gjithë duhet ta kemi atë numrin me plus, po e them në mënyrë më të thjeshtë. Dhe me rritjen pastaj rritet edhe boshti i syrit, edhe normalisht ato vlera fillojnë dhe neutralizohen. Mirë po, sa më shpejt të fillojnë të neutralizohen këto vlera, aq më shpejt fëmia ka tendencën për të kaluar në miopi. Dhe ne vëmë re që në mosha preshkollore që fëmia po arrin drejt asaj vlerës 0 dhe unë i them prindërve kujdes, tani është shumë mirë, po unë këtë fëmijë duhet patjetër ta shoh brenda një viti. Sepse
po kalon atë vlerën zero që ka tendencë pastaj në qoftë se ri, dhe këtu dua të theksoj edhe një gjë, se nuk është vetëm faji i telefonave dhe iPadeve dhe i kompjuter, patjetër që është fakti që këta fëmijë qëndrojnë shumë kohë brenda në ambiente të mbyllura. Dhe dua të theksoj këtë pjesë sepse fëmijët, se prindrit mendojnë shumë herë që thonë, po nuk rri shumë në telefon. Fëmijët duhet të paktën një orë e gjysmë në ditë, kanë treguar studimet, syri duhet jetë i relaksuar në ambient, i ekspozuar ndaj dritës natyrale, rrezet infratëkuqe ndihmojnë në mos avancimin e miopisë. Dhe kjo është ajo që po u ndodh fëmijëve tanë. Ata nga shkolla shkojnë në qendra kursesh, nga një ambient në ambientin tjetër, patjetër, fëmia duhet është shumë e rëndësishme kjo gjë. Përveç fëmijëve, sigurisht kemi dhe pacientë në mosha më të avancuar dhe kemi patologji të ndryshme të syrit, si mund të jenë pacientët të cilët mund të kenë problematika diabeti ose problematikat e sheqerit që ndikojnë në pjesën e shikimit. Çfarë do këshillonit për këta pacientë që mund të kenë problematika të tilla të glicemisë të lartë dhe si mund të ndikojë kjo gjë në shikimin e këtyre pacientëve, duke marrë në konsiderat që diabeti vuan rreth 3% popullsisë botërore, pra është një përqindje lartë dhe syri është gjëja më e rëndësishme, mund të themi, në më të çelë trupin tonë si organ. Edhe retinopatia diabetike në fakt që është prekja e enëve të gjakut të syrit nga diabeti, është një nga shkaqet kryesore të humbjes së shikimit. Dhe ajo nuk jep simptoma në fazat e hershme, prandaj është shumë e rëndësishme që pacientët diabetik, po edhe kjo është një gjë që kohët e fundit ka ndryshuar. Më kujtohet kur jam kthyer nga Italia, akoma nuk ishte në kulturë që pacienti diabetik duhet të kryente fundus okulin. Sot gjërat kanë ndryshuar, megjithatë në Shqipëri për fat të keq shikon retinopati diabetike të stadeve shumë të avancuara që në Itali ku unë edhe punoj tashmë nuk i shikon më. Edhe kjo për faktin duhet të sensibilizojmë pacientët që se s'bën duhet të bëjmë vizitën te okulisti. Patjetër. Edhe në qoftë se mjeku nuk ja u ka thënë ose nuk ka insistuar në kryerjen e vizitës, pacientët duhet ta kryejnë me patjetër vizitën, sepse pastaj kur paraqiten dëmet nga diabeti janë bërë, edhe pasojat janë të tilla që dhe rekuperimi pastaj është shumë i vështirë. Me këtë logjikën që thatë që neve, me thënë, fëmijët duhet të kenë parasysh ose mos të rinë shumë në ambient të mbyllur. E njëjta gjë vlen edhe për moshat më të mëdha, pra shikimi i televizorit në mënyrë të vazhdueshme me orë të tëra mund të na krijojë probleme edhe në moshat më të mëdha. Sigurisht kjo gjë nuk do pëlqejë domethënë të gjithë njerëzit, mund të kenë njerëz që rinë me orë të tëra, po prap, me thënë, duhet të kemi parasysh mbase me limit gjithçka, në distancën e duhur gjithçka. Pra ka janë ca karakteristika problematika që për hir të së vërtetës po qesha sepse shumë pacientë sidomos të moshës së tretë që kanë kryer një ndërhyrje tek sy, tek katarakta, kanë hequr kataraktën domethënë, dhe pyetja e parë ose fëmijët për ta shqetësohen, thonë doktorisha, ky po shikon shumë televizor ose ri shumë në Facebook. Por nga ana tjetër, në fakt, në këtë moshë këto mjete nuk kanë një ndikim negativ. Madje unë i them, lërini ata shoqëruar që po shohin, domethënë lëri ti shijoj ato filmat, ato telenovelat, ato Facebooku, domethënë kudo me karar, ajo pjesë pastaj hyn në anën psikosociale të shoqërizimit. Por që tek të moshuarit nuk ka këtë ndikim, sepse tek ata tashmë procesi i zhvillimit të syrit ka përfunduar dhe nuk kemi këtë lloj ndikime, mund të ndikojë në një skuqje ose tharje të syrit, kur qëndrojmë për kohë të gjatë, sepse syri harojnë të pulisin sytë dhe thahen sytë, duhet lubrifikuar. Një pyetje që e shikoj edhe unë në pacientët të kirurgjisë plastike, por ndonjëherë e shikoj edhe në ambiente të ndryshëm, në ambiente në tavolina, që njerëzit në mosha më të mëdha thonë, mi jep pak ato syzet e tua të shikoj diçka. Sigurisht aty me problematika mund të jenë të ndryshme, dhe kjo gjë, ky ndryshimi i syzeve me një gradë të ndryshëm të atyre syze qoftë në atë moment, por në qoftë se pacienti e bën në mënyrë të vazhdueshme këtë gjë, i bie që ne duhet ta sensibilizojmë, të themi,
prish punë kjo gjë apo duhet të ketë syzet e veta? Atëre. Po, edhe kjo është një gjë që shumica e bën, patjetër, edhe çfarë ndodh? Ndodh që kur ti merr një syze tjetër, syri mund mos ketë nevojë për atë numër. Mirë po, ty në atë moment e vendos të pëlqen, se shef mirë dhe ndodh ajo që syri mësohet me ato vlera, pastaj nuk sforcohet më fare, kështu që automatikisht kalon në ato vlera dhe ti bëhesh base më i varur ndaj syzeve, ndërkohë që dhe mund ta kishe shtyra pak atë kohën e vendosjes, apo mund kishe mbajtur një numër më të ulët. Kështu që patjetër që duhet vendosje. Duhet vendosen, duhet jap informacionin. Duhet të bëjnë vizitën dhe të përcaktojnë ato. Sigurisht një element tjetër është fakti që shumë pacient kanë me frikë përdorimin e lazerave ose përdorimin e mjeteve specifike nga mjeku okulist, sepse mendojnë se do t'i dëmtojnë ndonjëherë syrin ose kur ka një problematik thonë nuk e bëjun lazerin, edhe në një farë mënyrë e shtyn këtë vizitë apo një ekzaminim specifik që sigurisht ju i keni këshilluar. Duhet ta bëj këtë gjë pacienti apo duhet të marrë informacionin e duhur dhe sigurisht duhet ta ndjeki mjekun se në fundit mjeku po e bën për të mirën e pacientit dhe po ta se thonë nuk e bëj lazerin për një X patologji, jo domosdoshmërisht që të heqë syzet, ëh? Me thënë kemi lloj lazerash. Bravo, se këtu e ceke, ka disa lloj lazerash. Ka lazerin Excimer për të hequr dioptrin, pra për të korrigjuar, për të hequr syzet. Dhe aty këto lazera tashmë kanë prej vitesh që janë të aprovuar nga FDA dhe nuk kanë efekte, gati zero efekte anësore në fakt për hir të së vërtetës. Në pacientët që janë të përshtatshëm për t'i kryer ato, kështu që patjetër duhet të kemë besim tek mjeku, pasi ka kryer gjitha ekzaminimet dhe është i përshtatshëm, mund ta kryej trajtimin me lazer. Ka pastaj lazer për retinën, pacientët që vuajnë nga diabeti, për shembull, një prej trajtimeve është trajtimi me lazer i atyre zonave ishemike të pa oksigjenuara për mos kaluar në faze të avancuar. Po, dhe me injekcione në sy. Jo, s'është acid hyaluronik, ai është për ju, e për ne është anti-VEGF-ja. Kështu që dhe një lazeri retinal. Ndihmojnë këto injeksionet pacientin? Patjetër. Injeksionet kanë qenë një tjetër revolucion në fushën e okulistikës. Dhe duke kaluar te kjo temë, ka shumë pacient që nuk janë trajtuar, nuk kanë kryer, kanë përfunduar në një stad të avancuar, po themi të retinopatisë diabetike me që atë prekëm, për shkak se kanë frikë të kryen atë gjylpërën. Edhe në fakt ajo është një gjë standardizuar, madje unë i them të dhëm më pak se çdo gjylpër tjetër e bërë në një pjesë tjetër të trupit, sepse syri mpihet, hidhen ato pikat e anestezisë dhe nuk e ndjen. Dhe lazer tjetër pastaj për këto grisjet e retinës kur ka pacienti nevojë. Kush janë mitet që dëgjojnë nga pacientë më të zakonshme për sa i përket kataraktës? Pra, besoj jo që vjen në plazh dhe hidhen nga katarakta. Katarakta është një fjalë shumë e rëndësishme dhe sigurisht ka të ata pacientë të cilët kanë këtë lloj problemi. Kush janë problematikat sigurisht, mitet apo çfarë frike kanë pacientët këto kur dëgjojnë fjalën katarakt në syrin e tyre? E para njerë që në Shqipëri shumë pak e njohin kataraktën, me fjalën katarakt e njohin perdja e syrit. Dhe katarakta nuk është gjë tjetër, veç se një proces fiziologjik i asaj plakës së lentes kristalinit që ne kemi brenda në sy. Ndodhen përqindje të lartë pacientësh? Po. Pastaj është si puna atyre thinjave që dikujt i shfaqen më herët, dikujt më vonë edhe kështu. Por që pak a shumë tek mosha e tretë shfaqet katarakta. Është një fenomen shumë i shpeshtë, kështu që nuk duhet të kem frikë kur i thonë që ke një katarakt apo ke atë perden e syrit. Frika që kanë, sidomos në Shqipëri, është jo të bëjnë operacionin e kataraktës, por të vendosin lente në sy. Sepse mendojnë që
sidomos edhe nisur nga eksperienca të afërmëve të tyre, që nuk i ka shkuar mirë operacioni, edhe që ka vendosur lente në sy, mendojnë që problemi është lentja në sy. Në fakt problemi nuk është absolutisht lentja në sy, lentja është me një material plotësisht të përshtatshëm për syrin. Madje ne sot diskutojmë për llojin e lentes. Pra, sot ka ndryshuar pacientët, pastaj varet edhe nga kategoria e pacientëve. Janë nga ata që do heqin kataraktën dhe do vendosin një lente për të parë mirë për larg, por patjetër që duhet të mbajnë syze për afër. Dhe ka pacient që dhe këtu hyn ata që shumë shpesh e lënë ata kataraktën me iden nuk është pjekur akoma, ta avancoj shumë, sa që ka arritur në atë pikë sa pacienti me zor kryen nevojat e veta dhe absolutisht nuk duhet bërë më kjo gjë. Që në momentin që katarakta ka filluar të ndikojë në cilësinë e jetës, patjetër që është momenti për t'u hequr. Ai është momenti për t'u hequr. Se secili nga ne ka ato kërkesat e veta dhe pritshmëritë e veta. Ke njerëz që janë akoma në punë, kështu që duhet jo të shohin 50% apo 40%, 40 apo por duhet të shohin shumë mirë dhe ata mund ta heqin kataraktën shumë herët, madje të vendosin dhe ato lentet premium që quhen për një shikim në të gjitha distancat. Një fash ose një kategori tjetër pacientësh që neve shikojmë sigurisht janë në moshën adoleshent ose dhe moshën më mëdhenj, janë ata pacientë që përdorin lentet me kontakt ose lentet e kontaktit. Lentet e kontaktit. Dhe lentet e kontaktit sigurisht ka një përdorim të gjerë, mund të themi, në ata pacientë që nuk duan të përdorin syze, të themi, dhe kush janë kanë karakteristika këto lentet e para, e dyta, në një këshill që do të dëshironim të jepnim te këto mosha që i përdorin që të kujdesin ose të kenë kujdesin e dur që mos të bëjnë një dëmtim më të madh, domethënë. Po. Patjetër që nuk jam kundra përdorimit të lenteve, sepse dhe tek lentet ka evoluar ajo cilësia e tyre, por duhet patur parasysh që lentet kërkojnë një kujdes dhe një higjen të veçantë, kurse si pacientët nuk duhet të flenë me lenten e kontaktit, lentja vendoset dhe patjetër kur shkojmë në shtëpi ose paktën në darkë para se të flejmë gjumë, ajo duhet hequr dhe duhet vendosur në ato mbajtëset e posaçme me atë solucionin. Nuk duhet shplar kur në ujin e çesmës, sepse bëhet shkaktar për disa infeksione shumë të rënda të syrit. Patjetër nëse shikojnë që syri skuqet, ka diçka që nuk shkon, lentja e kontaktit duhet hequr dhe nuk duhet vazhdohet të mbahet ajo lente e kontaktit, sepse mund të jetë kontaminuar, pra mund të ketë marrë një infeksion. Këto janë ato rregullat bazë, le të themi. Doktoresha, gjithë këto informacione të rëndësishme që keni dhënë për gjitha grup moshat e pacientëve, duke filluar nga të vegjëlit në adoleshentë dhe moshat më të mëdha, janë shumë të rëndësishme, duke thënë na një mjeke e cila ka një përvojë sigurisht të marrë nga universitetet më prestigjioze të Europës dhe duke sjell në Shqipëri me gjithë eksperiencën e saj, domethënë. Kush do ishte një mesazh që ju do dëshironi të jepni te pacientët shqiptar që të sensibilizohen apo të kenë një qasje ndryshe për sa i përket mjekut okulist dhe sigurisht vizitat që duhet kryejnë për të patur një rezultat dhe një jetë sa më të bukur dhe sa më të mirë dhe mos kenë asnjë problem të syt. Patjetër që syt është një nga organet më të rëndësishme që kemi normalisht dhe është shumë e rëndësishme që vizitat të kryen të rregullta, sidomos në qoftë se kemi një histori familjare, pra një predispozit për të patur problematika të syrit, siç është glaukoma, që ne nuk arritëm dot në këtë minutazh ta cekim, apo problematikat e tjera të syrit, patjetër që duhet të bëjmë kontrollet e rregullta. Ka shumë sëmundje të syrit që nuk shfaqin simptoma dhe patjetër që vizitat tek okulisti është shumë e rëndësishme për të kryer një vizitë e plotë, për të parë syrin këtë organ që është një organ shumë i rëndësishëm sepse është vazhdimi i trurit, edhe ne okulistët jemi ata të vetmit që mund të shikojmë enët e gjakut
realisht pa një ekzaminim invaziv, dhe prandaj është shumë e rëndësishme që vizita të kryhet e plot, sepse mund të kapim problematika të tjera. Pra nuk mjafton një vizitë thjesht për një përcaktim numri, por duhet matur tensioni i syrit, duhet parë fundusi i syrit, fëmijët duhen ekzaminuar plotësisht, dhe pastaj në bazë të problematikave, sepse çdo gjë e kapur në kohë, kemi mundësi ta parandalojmë, ta trajtojmë në kohën e duhur për të patur mundësinë të kemi një shikim më të mirë dhe një cilësi jete më të mirë. Ta lidhë me gjithë të informacion që na dha dhe me specialistët e ndryshëm, njëna gjërat e veçanta që kam pasur në jetën time dhe kam patur një pacient i cili në moshë relativisht të re, 25 vjeç, humbi shikimin, për arsye erdhi te kirurg plastik për të bërë një trajtim, sepse ai e shikonte veten e tij bukur në mendjen e vet, dhe sigurisht shu e mbante pavarësisht që nuk e shikonte më në pasqyrë. Dhe kur e pyeta i thash pse do ta bësh të, dhe i kërkova një informacion çfarë të ndodhi, më tha që nuk pata qasjen e dur nga mjek të dur ndër vite, kjo gjë nuk ka ndodhur në Shqipëri, ka ndodhur jashtë shtetit, dhe ky çuni kishte pësuar një tumor të gjendrës të hipofizës, aty ku kryqëzohet kiazma optike që lidhet me syrin, dhe për fat të keq nga kjo masë tumorale që pastaj ishte trajtuar, kishte humbur shikimin, duke patur dhimbje koka për problematika të tjera që nuk ishin arritur të diagnostikojnë, dhe sigurisht nëse ka një qasje me specialistë ndryshëm, unë isha specialisti i fundit që ai po kërkonte të takonte për të bërë një gjë, sepse kështu shikonte veten dhe kështu desha vazhdon të shikonte për një trajtim estetik, por qasja e dur, informacioni i dur dhe sigurisht të dëgjojmë pacientin është shumë e rëndësishëm, sepse arrim t'i japim dhe t'i zgjidhim një problem para se të shfaqet. Për atë, doktoresha, unë të falenderoj për gjithë këto informacione mjekësore për gjithë pacientët, jo vetëm shqiptar, po mbar botën, për eksperiencën tuaj që sollët në këtë podcast, dhe për gjitha këto informacionet që pacientët mund t'ju pyesin gradualisht, domethënë, dhe për të zgjidhur sa më shumë probleme në këtë jetë. Një falënderim veçantë për trimendin që na mundson këtë podcast, dhe shpresoj t'ju takoj edhe një herë tjetër në këtë podcast për të hasur dhe për diskutuar tematika të tjera për sa i përket anës të okulistikës. Ju falenderoj, doktore Stella. Faleminderit juve për ftesën dhe me kënaqësi mund të vi për të diskutuar dhe për tema të tjera që sa ritëm dot sot ti diskutojmë. Faleminderit, se kënaqësi dhe për neve. Kënaqësi.